Se i përket pytjes tonë, do të ndërlidhesha me parafolësit e mi, do thot, duke shkut disa thonje të tynve dhe me orë dërite ajo esenca që ka më du me thonë. Ardjali përmendi vitin e themelimit dhe kush kanë qenë themelus, më dhe përmendi liderin, Dorika përmendi respektin dhe i gruas i liderit. Të ndoshta dy komponenta që atë kanë diku të one me vendos mu kyç në Aliancën për Ardhëmërinë e Kosovës, pikrisht energia liderit, me qenë se one si kirurg, na si kirurg, si profesionista, kemi një temperament krejt tjetër, jemi energjik, në vendimarje duhet të jemi të prejmë, dire aty planifikojmë, për kur është puna për vendimarje, aty mund të ka alternativa, do të futësh në problemin, po të në ekip planifiku ma herët. Këtë drejtim, zote Aradinaj ka qenë njëri energjik, edhe si që po gjatë viteve, pra ndaj edhe më ka tërheq në drejtimin që të angazhon në politikë. Ma ndaj dyta, angazhimi profesionistëve, do të ndërlidhem prapë me thonjën e Donikës, se shumë letë është menet jashtë edhe me kritiku, me një gotë qaj ose një raki, edhe me shajt njën i tjetërin, por esenca është që sa më shumë profesionist në lami të thëtë mendojnë se profesionist, do të angazhon edhe me veprime konkrete me kontribu zhvillimit që është një stonë. Andaj ka qenë edhe respekti i liderit, dhe profesionit tim, thirje të cënë më ka ba, e këmë respektu dhe jë më angazhu, edhe mu i me thonë, me plotë gojnë që ndoshta grupi jo për shëndetësi, që në unë e odheqi, por i cëdë nuk jëmë kryesori, por më kanë dhonë atë ndërë pëse më i vjetër, jënë edhe dy doktor tjerë, doktor Tefiku dhe doktor Lani, që të jënë motor të programit për shëndetësi që kemi bana, bëjmë edhe e promovojmë, po ndoshta jo atë shumë, sa ndoshta duhet me pritë publiku prej neve, ndoshta prej modestis, pëse na jemi ma shumë profesionista, nuk kemi politika, nuk kemi asë shumë orator, sa jemi praktik. Dhe paka shumë në për debate, jo që marim pjesë me shumë qef, sepse nuk i kemi oratorin e zhvillume. Përveç një politikan, i cilë do t'i bindë votus, të mendoj se oratoria është një komponent shumë shumë rëndësi. Na aty ndoshta pak qëllëm, ndoshta na vy një trajnim pak më ndryshe për mi promovu ato ideja që më ndonë na që jemi matë mirë. Pse jemi matë mirë, mu me thonë edhe me programe që i kemi prezentu, asë një parti, dëritash, barem sa unë e din, ndoshta ju tjerë keni analizu dhe më ndryshe, po natyrisht na në programin tonë që i kemi bo, pa tjetër si i kemi konsultu edhe programe partive tjera, asë njona nuk ka pas parti serioze për shëndetësi përvesa Aliancës për Ardhëmërinë e Kosovës. Fatkecisht, na nuk kemi ardhë në shprejë të jemi në një moment historik që jemi ata që do të marim vendimet të cilat do t'jen të prekshme dhe do të vërtetojnë ato thanje tona, veprime tona që jëm të drejta për populatën tonë. Respektin dhe profesionizme është një karakteristik tjetër e Aliancës për Ardhëmërinë e Kosovës, e cëla shtetë me besu që në zgjedhje të arshme ndoshta, në një angazhim edhe matë të ekspertëve tjerë, natyrisht me ndimën të ekspertëve vetëm e egzistu që në Aliancë, të angazhojmë ma shumë edhe të japin kontributin matë. Unë prej eksperiencës time personale, kam vrejtë që në Aliancë ka hapësin të madhe për ata që dojmë më angazhu edhe me dhonë kontribut konkret. Aty jam unë të shmitar i gjatë, dhe më dhonë mund dhe mu lavdu, po këtu janë edhe dy antar tjerë kryesirës, po me njerë bledhën e dytë apo tretë, se unë kam qenë relativisht i rinë, në krasim me Ardianin dhe Donikën, kur kom prezentu në mbledhën e partë kryesisë, atë gjesti parë ka qenë në dhërë këtë kutinë e dohanit edhe me dhezë dhe më bëjtë edhe skalpeli. Skalpeli në konë në ndikon tjetër. Edhe dytën, tretën, atëra i kom shu skalpel, direkt liderit. Kërë më thonë, po vazhdo shtu me dohanë, unë më nuk vi.
Bledhe e katërt mos ka pas dohën, edhe tash mune me shkruja në aljansë në pjetë dohën për kona është shtërë. Edhe sot në thotë, në Ramushis në latë aljati. Për mu është kjo një arritje e modës e përket aljansës e shëndetit atyne që marim pjesë në për mbedhje. Ga aspekti i angazhimit profesional, plëtsisht pas pajtona me Donikën, jo që une kom ma shumë kose doktora tjerë. Për kundra zi, profesioni i mjekut, sidomos kirurgu, të është një profesion 24 orë, 7 ditë, 12 muaj, ose 365 ditë, në vjetë. Më dhënë, jo mune me planifiku operacione, po së mune me planifiku mas një ora do të ndodhë në i gjakderë, dhe prapë e intervenim, dhe thotë, nuk ka kohë të lirë. Nuk ka kohë të lirë asë për jetë private. Ta është kërë përmendë edhe jetë private, përdo me përmendë edhe atë ngërqin që përmendë edhe Ardiani, shpesh ne bim në konflikt, jo në konflikt shtu serios, po në debat edhe në familje, se si profesionist ti përkushtosh pacientit gjatë tanë jetës, familja po jetë anësh, por kërë merë edhe një angazhim ekstra në politik, atërë së kumbetet për familjen, kumbetet që më pak. Por s'ka ishte ajo që unë e kom bërë kështu direkt me shosën time, gronë time, ajo përnë në CKU, më dhëmë kështu një ndodhi, kështu e vërtet familjare. Edhe ajo qdo ditë vjenë mankodë, si kemi këto, si kemi këto, si kemi këto. Unë e kom lënë CKU-në prej 2002-tës, prej 83-tës, kam punu dhërin 2002-tës, për kom pa që vetë po shkonë poshtë, edhe kom pa që si individ s'ko mujtë më bërë përgjo, edhe kom lënë, kom kalim për jatë përgjë. Edhe nga anë tjetër e më angazhu në politikë që me antë partijës politike me mujtë me ndiku se si individës ko mujtë me ndiku. Edhe kemi bo grupin për shumitësi. Dhe ato 5 muajt e ngërqit, one kam qenë në stres të madhë kështu. Sinqerisht jo them se po u bo Ramushi, na që ndojshim që do të bohët kryeministër, na ministrinë do të amarim. Po të edit gjithat problematikë, ministrinë që ndecisë, ka ishte e mënajt nuk ujshme flejtë prej sekretit matë. Edhe gruam të eke, po leje drejt që e martë në prishe njëve krejt, me ato leje. Më ndi përgjizja imi ishte, po asje të ajo që gjdo ditë në vjene më ankosh, që ku nuk i kemi këto, nuk i kemi, nuk i kemi këto. Po vetëm me ankesë nuk bo, do të dikush më angazhu, të është vendosin. Më dhe me këto fjallë e kom të qarmatos, gruam time. Po du më ndërlidhë që pak ka mjek, profesionista që angazhojmë edhe ne përpunojmë në drejtim që ne si grupë për shëndetësi të angazhojmë më shumë profesionista. E kemi një profesionist i cilë është edhe politikan shumë i mirë, Fitim Selimi, i cilë është në Lipjan, a është në koalicion me njëve, ka qenë edhe të është me njëve, naturisht, edhe a i ka tregu një sukses shumë të malë që une e admiraj, më dhonë, a i ka shumë a shumë kose une, më thojza shumë a shumë, por është shumë aktiv në rethin kështë edhe ka fitu shumë vota në zgjedhjet e fundit ku i ka pasë në Janjeva, Lipjan, po. Që do të që është një shembol shumë pozitiv për një profesionist që donë më marë me politikë, kur donë edhe mundët me kontribu edhe me fitu besim të populatëve kështu bashkarishtë, me shtu i bakarën.